Dhe me krimet e luftës në vërtet çka po ndodh. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se na vjen në studio. Nëse hyn në faqet e fondit për drejtën humanitare në Kosovë, çdo ditë aktivitete të kohën, domethënë kjo nuk ndalet kurrë, si duket kjo punë, domethënë se kemi shumë ende për me bo, për mu zbardh plot krime gjatë luftës, se derisa na e gëzojmë shlirimin dhe lirin që kemi tash, ka plot shumë familje, shumë persona që ende nuk e din se që ka ndodhë me të afërmit të tyre, dhe në vetet shumë për i tyre dhe nuk e din ku janë të afërmit të tyre që janë zhduk, po edhe të kryshtet e krimeve nuk janë sjellë para drejtësisë. Po, në fakt, e përmend që Fondi për Drejtë Humanitare punon vazhdimisht, ajo është puna jonë dhe sigurisht që duhet të punojmë këtë fush, për një kohë gjatë ne jemi marrë dhe ende vazhdojmë të bëjmë dokumentimin e të vrarve dhe gjdukurve. Ne jemi fokusun në këtë kategoritë viktimave, nuk kemë kapacitetet të bëjmë edhe dokumentimin e shkeljeve tjera, mirë po për fatmirë ka organizata tjera cilat dokumentojnë viktimat e dhunë seksuale dhe kategoritë tjera të viktimave. Gjithashtu, bëjmë monitorimin e seancave gjysore për krime lufte, kudo që ndodhin ato, qoftë tani para dhomave të specializume në Hag, apo para gjykatave vendore këtu. Në të kalumen kemi monitorua dhe Tribunalin Penal Ndërkombëtar për ishë Jugoslavi. Ka vite që jemi fokusu pak edhe në edukimin, jo formal të rive mbi drejtësin tradicionale, dhe që nga viti 2017 gëgja shumë kemi fshit edhe në fushën e memorializimit se kaluarës të viktimave. Edhe në këtë aspekt kemi kriju ekspozita të mëdha më të vogla, edhe me qënë se e përmend tash jemi në përgatitje të një ekspozite të re, e cila besoj do hapet ose në fund këti muaj, apo në fillim të muajt korekt. Qa do të petë në ekspozit? Nuk mund të flasë shumë, mirë po ekspozita është shumë specifike, ne kemi marrë një ditë gjatë luftës dhe kemi trajtu adet traumat që ka ndodhur në adet. Është shpresoj që të gjeni ko për ta vizituar. Për ndryshe, 5 vite ma heret, kemi bërë ekspozitën që i kushtuat fëmive që janë vra apo janë zhduk gjatë luftës në Kosovë. Sa i përket kalumës edhe gjykimeve, zakonisht gjykimet janë bërë që përmende vetë prej tribunalit të Hagës për të krimeve të luftës në ishë Jugoslavi, po shumë pak kam bërë shtetet vetë, më thonë, Serbia edhe Kosova. Shpeshe këmë përmende që me këto ma mirë ishë dashtë më marë vetë shtetet, dhe më tonë edhe Kosova më marë edhe me krimet luftës nga cila do anë, se krimi nuk ka nacionalitet, nuk ka komësi. Vendë se me alonë një tribunalit hujtë, dhe më tonë, më marë me këtë qështë, se ishë atërë edhe pajtimi ishë konë maj ofërt. Në parem, ju keni drejtë, mirë po prej kësoj perspektive sot, unë mendoj që ka qenë fati madhë që ka egzistu Tribunali Penal Ndërkombëtar për ishë Jugoslavi. Mandati së cilës nuk ka qenë që t'i gjykoj gjithë personat që janë përgjegjës për krimet e kryera gjatë luftës, po të merët me rast me përgjegjës më të mëdhej, me ata që kanë hartu edhe kanë hap urdhra për zbatimin e krimeve të luftës në Bosnë, në Kroaci e pastaj edhe në Kosovë. Dhe në shtjala ma shumë për loj krimit të orkestrume edhe që mundë mu karakterizu si pjese akteve gjenocidale edhe të pastrimit etnik të organizume për një aparati shtetënor. Sakt. Dhe më thonë, ata që i kanë dizajnu, të themi, kampanjat e mizërive që kanë dodhë. Pra, me një fjallë peshqit e mdhenjë. Po. Tani, muaj në kalumë ishte debati bi rezolutën për gjenocidin në Srebrenicë,
edhe ishte për mu e pa kuptim se si është i mundur që një numër aq i madh i shteteve kanë abstenuar, disa bile ishin kundër. Kundër. Po ishte aty më shumë diskursi se, do të thënë, Serbia nuk e mohoi kërë që, do të thënë, edhe shtetet për krasit Serbis nuk e mohonin që ka pas Krim dhe janë vra ata 7.000 apo 8.000 persona, tri edhe pura tjerë në Srebrenicë, po ishte që nuk ishte, ishte të vlerësimi asaj si gjenocid. Sakt, do më thonë, Serbia, Serbë në përgjithësi, e mohojnë gjenocidin në Srebrenicë. Thonë, po, ka pas krim arsyeve, kështu me radhë, mirë, po, jo gjenocid. Dhe kjo bëhet, duke i pasur 8 aktgjykime në tribunalin e Hagës, dhe i Serbëve të Bosnës, për gjenocid. Pra, gjenocidi është konfirmuar në 8 raste. Prej gjykatës e OKB-s, pra Tribunalit Hagës, edhe duke pas këtë parasysh, ka një, themi, kampanjë tjerëzakonshme për mohimin e gjenocidit. E tash, veç para mendojeni, nëse s'kish më pas procesit gjysore para Tribunalit Hagës. Atëherë, do të kishin një mohim të plot të krimeve të kryera, qofë në Bosnë apo në Kosovë. Veç edhe këtë krimit, veç vrasë, i kishtë mojim me dhe vrasëve. Sigurisht, sigurisht. Dhe unë e mendoj që edhe gjukimet në para gjukateve nacionale, në këtë rast në Serbi, ka ndodhë përshkak të Tribunalit Hagës, përshkak presionit të Tribunalit. Tribunalit Hagës shumë lëndë i ka hetu pak prokuria Tribunalit Hagës dhe pas ta i ka delegu gjukateve vendore. Edhe në Bosnë edhe në Serbi. Pra, mështë ishte kjo gjukat, onë e menoj që s'kishim më pas fare gjukime për krimi lufte, edhe kishim më pas një mohim të pljot të asoj që ka ndonë. Mirë po, edhe kështu, nuk mund t'jemi fare të knaqën se si procedohen lanë për krimi lufte. Edhe në Kosovë, edhe në Serbi. Në randë parë në Serbi, nuk ka ndjekje të përgjegjësve për krime lufte që kanë pas gradat mesme ose të larta ushtarake apo policore. Edhe kanë pas gjykime ndaj nivellit më të ulët, pra ushtarve thjesht, policëve thjesht, eventualisht me gradat të ulëta. Si të bëhet fjalë për gradat larta, nuk ka pas gjykime. Edhe një ndër problemet kryesore që ne e kemi evidentu vite me parë edhe e kemi cekë në raportet tona, është hezitimi, respektivisht mos bashkëpunimi i Serbisë me institucionet e Kosovës, si pasoj e kësaj prokuria speciale për krime lufte në Serbi nuk bashkëpunon me atë në Kosovë, duke vepruar kështu për ofron një farë hapsinë të madhe kryesve të krimeve që mos mund të shku, pra mos mund të shku shmëria, ka është shumë e lartë, veç përshka këtë mos bashkëpunimit. Palja Kosovare, nga ona tjetër, këtë problem ka tentu me zgjidhë në mënyrë tjetër, duke ndryshuar kodin e procedurës penale dhe duke mundësuar gjykimet në mungesë, diçka që bie ndesh edhe me standardet ndërkombëtare për gjykim drejt, me konventat ndryshme, në rand të par të akuzuarit për krime lufte, ose gjdoj akuzuar, ka drejt që të mbroj vetën para gjukatës. Kemi raste, mund të kemi raste, hipotetikisht, ku dikush mundet mu gjyku këtu, mu denu, mu konfirmu dënimi nga shkolla e dytë, e aj personalisht, aj ose ajo, mos të di fare se është duke ndodhë një proces. Si do qoftë, kë ka qenë mënyra si duket e vetme, prej pikë vështrimit të institucioneve drejtësisë që të ndiqen penalisht ata që kanë kryer krime lufte. Unë përshoj që personalisht nuk isha në djeni që të më thonë ka gjykime ka të shpesh, të më thonë përshoj në faqen e juj në Facebook të fondi humanitar fondi për drejten humanitare në Kosovë, Humanitarian Law Center Kosovë, përshë që ka gjykime shumë shpesh, në më thonë, edhe, po, qëfar gjykime për ndodhin momentalisht të na? Po, në faktë... Qëfar loj krimesh gjykohen?
Në fakt, vitin e fundit, sidomos në fillim këtij viti, ka pas një intensitet më të madh të gjykimeve për krime lufte dhe pothuajse çdo ditë ka seanca gjyqësore. Prandaj edhe ne kemi vendosur që ta vendosim orarin në veçfaqen tonë, që mediat, që publiku i gjerë kuptoi se janë duke ndodhur gjykime për krime lufte. Tani, me mundësimin e gjykimeve mungesë, pritet që të ketë edhe ma shumë. Sepse janë deponuar ma shumë se 8 ose 9 akt akuza për krime lufte në mungesë të pandehurve. Edhe pritet që së shpejti të fillojnë edhe këto gjykime. Te krimet në mungesë, a është zakonisht fjala për persona që nuk gjenden brenda Kosovës? Edhe që s'kanë mujtë mu ekstradu për ndonjë shteti tjetër? Po, kjo bëhet fjallë saksisht për këtë, për persona ndaj cilve ka prova, prokuria pretendon që ka prova mjaftueshme për tu ndjekur penalisht, dhe nuk ka mundur të vije deri te këte pandehurit. O ka një procedurë ko gjaj e gjatë për ndryshimin e kodit të procedurës penale, bile çështja është dërgu edhe në Komisionin e Venecias, dhe përfundimisht janë vendosë disa standarde për që duhet plëcuar për më fillu gjykimi munges, në munges të adresave të pandehurve, prokuria ka vendosë që ata të kërkohen, pra të vendosët një shpalje, një presë që të dërzohet në veçfaqen e ministrisë nëse zgaboj, apo të prokurisë, dhe pastaj pas një kohë të caktuar piqen kushtet për gjykim mungesë. Po, pra bëhet fjalë për persona të cilët nuk janë të qasshëm, ndaj të cilëve ka prova se kanë kryer krime lufte. Aktiviteti i fondit për të drejtës humanitare në Serbi është që ka herë, domethënë njohim, është i themeluar fondi prej Natasha Kandić, apo jo, edhe ka qenë shumë aktive edhe gjatë luftimeve këtu në Kosovë dhe gjatë bombardimeve të në konë ka qenë teren, do më thonë edhe një prej kryesorëve që e ka mbledh dëshmit që i ka përdore tribunali i Hagës, po shumë shpesh prej servisa, prej qeverisa tje, jo në pasi aktivitete armitësore ose traftare e tjera. Eksiton edhe ndë një penges këtu që e ka fundi humanitar i drejtës humanitare në Kosovë për punën e ti edhe në Kosovë prej qarqeve institucioneve kosovare ose publikut? Ju keni drejt, Fondi për Drejtë Humanitare në Serbi dhe Zonja Kandić, themeluese e fondit atje, kanë pas probleme të jashtëzakonshme duke përfshirë edhe sulmet fizike të gzyret e tyre. Arsyeja ka qenë po kjo që thoni ju, që ajo edhe fondi në Beograd janë pa si organizatë cila është kundër interesave serbe që ka denoncu krimet masive tyre kështu me ratë. Bile Fondi për Drejtë Humanitare atje ka bërë shpesh edhe kallëzime penale dhe zyrtarëve të lartë qytetëror, sidomos ushtarak. Në kujtohet ka bërë kallëzim penal ndaj Ljubiša Diković, që cili në momentin kër është deponu kallëzimi penal o konë shefi shtabit të ushtrisë të Jugoslavisë. Oke, të më thëmë veshka qenë pozitë transishme. Po, pra, edhe normalisht që pastaj ka pas presionet të jashtëzakonshme. Duhet më thonë që ne në Kosovë, Fondi për Drejtë Humanitare, përpiqet ti zbatoj standartet e njajta, na jem gjithë përfshirës, gjithashtu nuk indojmë viktimat në bazë nacionalitetëve, për krahin gjykimet, për krime lufte, kushdo që është i akuzum, pra kushdo që të ketë kryer krime, ne i përkrahim. Normalisht nuk kemi bëne kallëzime penale, e gjonat të ngjajshme, mirë po, jam kogja krenar me thonë që ne asë njëherë, në asë një moment nuk kemi pas presion nga kushdo prej institucioneve. Pra fare nuk kemi pas në rastin më të keqë ka ndodhë që jemi i njëru, pra në bile dhe mediat nuk është që në kanë për cilë kur kemi pas raportet në gjajshme, kur kemi folë do shta për krimet ndaj komuniteteve, për viktimat jo shqiptare, mirë po
Mirë po asnjëherë në asnjë rast nuk kemi pas as kërcënimin më të vogël dhe kjo është për çdo lavdat, në fakt. Edhe ndaj institucioneve të Kosovës. Okej. Sa i përket institucioneve, çfarë mekanizma ka momentalisht brenda qeverisë, domethënë që merren me këtë çështje, është instituti apo për krime të luftës? Po, në fakt, ka disa vite që qeveria në mënyrë proaktive ka ngrit, është duke ngritur mekanizma në qëtë fushën e drejtësisë tradicionale. Në rrëndë parë, do shta duhet përmendur që ka inicu procesin e hartimit të një strategjie nacionale për drejtësi tranzicionale. është diçka shumë e rëndësishme, ndoshta është pak ma vonë se sa ishtë dasht jetë, sepse strategjia ishtë dasht një parapri gjitha nismave tjera, pra mi harmonizu. Pas porë më bo si bas strategjia, të një me... Po, këto ma shumë ka ndodhë që jënë kryu mekanizmat, jënë zhvillu e kështu më radhë, e strategjia vjen në fund, po, si do qoftë, me gjitha duhet përkrar një strategjia tjilë, besoj që është afer që të, ajo është temi draftu, mirë po duhet të kaloj në qeveri. Lajmi më i madh ka qenë që vitin e kaluar është themelu Instituti për hulumtimet e, jo, Instituti për krimet e kryera gjatë luftës. Në kaluar ka ekzistuar një trup i ngjajshëm, mirë po... Kur o kriju kjo edhe njerë? Vitin e kaluar. Vitin e kaluar. Po, edhe është funksionalizuar në fund vitit kaluar është zgjedhë drejtori dhe tash është në fazën e krimit, kapaciteteve, të rekrutimit, stafit e kështu me radhë. Është lajmë i mirë. Është si organ, është, më thënë, si Instituti për krimet e kryera gjatë luftës, është si organ pjesë e cilës deg të, dhe më thënë, qeverisës, është, dhe më thënë, e drejt legislacionit, është e, okej, legislacionit nuk është, dhe më thënë, se aty o kuvendi, ekzekutivit apo gjyqtorit. Në fakt, praktika në botë të regon që institutet të ngjajshme, edhe shambullin më të afër të kemi në Bosnë dhe Hercegovinë, duhej të ishin institucionit të pambarura. Pambarura. Eventualisht, nëse duhej të krijohen në kuadrë të ndonjë institucionit tjetër, atëherë kishtë me qenë mirë më kriju në kuadrë të akademis, apo bibliotekës, apo të fakultetit juridik, për shembull në Bosnë dhe Hercegovinë, funksionon si institucion brenda fakultetit. Okej. Tek ne ka ndodhur tjetër, diçka që ne në fondin për drejtë humanitare nuk kemi konë shumë në favor, që ky institut është kriju si agjensi e pambarur, mirë po nuk mund t'jetë e pambarur, në kuadrë të kabinetit të kryeministrit. Okej. Dhe me legjë është para pa që shkru në legjë, që drejtorin ekzekutiv e emron, e shkarkon, apo ja zgjat mandatin kryeministrit. Pra është gjë shumë... Praktikisht nuk është të pavarur. Unë politikisht. Tani, mund të vinë situatat ndryshme ku ndonjë kryeministër nuk është në favor të... punës e institutit mund të ndroj drejtorin ekzekutivë dhe pastaj të themi të tentoj të apengoj punën e institutit. Pra, kjo ka qenë një ndër besojt metat kryesore që ka ndodhë me institutin për krimit e kryera gjatë luftës. Okej, të më thonë, e qëfar përgjigje ka qeveria për këta? Nuk është që ka dhonë përgjigje, nuk është që ka dhonë ndonjë përgjigje, teksohet që instituti është de facto i pambarur, që mund të kryej punën e vetë pa ndonjë interferencë nga ona e qeverisë. Pasi që shkruan pra në themelim të tij që është i pavarur, po funksionimi mundet me thonë të kundërtën. Qendra e dokumentimit në Kosovë, a folim pak edhe për këtë, se po e shoh që e keni së shpejti në këtë qendër të dokumentimit e keni këtë ekspozitën që e përmendet që duhet të jetë brenda këtij muaji, që sa ekziston qendra e dokumentimit, edhe është e qendrës juaj? Po, saktë, qendra e dokumentimit Kosovë është një, ne i themi hub, një hapsinë e krijuar prej
fundit për drejtë humanitare, dhe këtu duhet mi falendru donatorët e shumë duke vërqirë edhe ambasadën zvistronë, Nedin edhe shumë organizatat tjera, që na kanë mundësu funksionalizimin e kësaj qendre, edhe me falendru shumë komunën e Prishtinës që na ka ofru hapsinat në biblioteken e qytetit Hivzi Sulejmani, ku funksionon qendra e dokumentimit. Është kriju në vitin 2017 dhe aty me të vërtet janë zhvillu aktivitetin që të fushën e balafaqimit me të kalumen, ka pas ekspozitat shumë ta, kemi fillu së pari me një ekspozit që ka qenë multimediale, është bërë edhe nga partnerë tonë, agjensioni Sense, ku në non-monitora e në shfaqë filma që kur dokumentar mbi punën e Tribunalit Hagës për dokumentimin e krimeve të kryera në Kosovë. Pastaj kemi pranu ekspozitat ndryshme, jemi ka një koqërt e ekspozitave të ndryshme, gjithmonë flas ato që për tematike kanë pas ballafaqimin me të kalumen, debate, pastaj kemi organizu shfaqet filmave dokumentare kështu më radhë. Që nga viti 2019, në ato hapsira është instalu edhe ende është e hapu një ekspozit që i dedikohet fëmijëve viktimat të krimeve të luftës, pra viktima, fëmijët e vrarë dhe gjdukur, është jashtëzakonshme ekspozita, ka qenë e para parë që të i qëndroj e hapun për një vetë mirë, po në rëndë partë familjarët, prindrit të atyre fëmijëve, po dhe vizitorët të shumë në kanë bo që me mbajt atë ekspozitë dhe jemi duke menduar, tentuar me shëndru një ekspozitë për hershme edhe mi a gjithë një vendikun matë për shtachëm. Nga ona tjetër, tani jemi në përgaditje të një ekspozitë të re, përbesoj që shumë shpejt në brenda muajt do të hapim atë ekspozitë. Shumë shpejt do t'jeni prapë mësafir me prezentu atë ekspozitë. Ku gjendet fizikisht qendra e dokumentimit? Është në objektin e bibliotekës Hivzi Sulejmani, që gjendet në lagjën Dardania, rrugat së t'ik bekthejsh. Aty pra, qenka. Mirë, shpresojmë pra që qeveria e pranon edhe rekomandimet e juja që me qenë tamon që Instituti për Krimet e Kryera gjatë luftës të më tonë i pavarën edhe faktikisht. Sa i përket dokumentimit, për fund edhe një pyetje, dje kur e patëm fotografin e kohës e luftës këtu në studio, tha gjatë një ekspozite që kishte qenë para dy dite të përball teatrit kombëtar, të shtëpia Mallnave që ka qenë si report. Hapja shtëpisë së reporterëve apo reporting. Hapja shtëpisë së reporterëve që gjatë këta 3 muaj është e hapur, nëse ndoni me pa shikues të dashur, është përball teatrit kombëtar në Prishtinë, aty afër bustit të Skënderbeut, ku ka qenë shtëpia e Mallnave Gërmia. Edhe tha që një person i Bosnjës kishte thonë aty që çdo ditë vdesin njerëz që e kanë përjetuar luftën edhe që historia atyre nuk dokumentohet. Po çështja është në Kosovën në këtë aspekt në dokumentim të luftës në krahasim me shtetet e tjera që kanë kaluar nëpër njëjtat peripeti nëse në njëjtin udhtim që kanë pasur në mënyrë në shpërbërjen e Jugosllavisë. Kjeka duhet me theksu diçka që është rëndësishme. Lufta e Kosovës është një ndër luftat më të dokumentuara diku në botë. Edhe nga mbulimi medial, edhe kjo ekspozit në Reporting House e fundit në përbërin e Jugoslavisë. Sakt, ka të regu se sa shumë është dokumentu lufta e Kosovës, nga gazetartë huaj, reportere, kështu me radhë, po pastaj, edhe nga Tribunali Penal Ndërkombëtar për Jugosllavi është mbuluar goxha mirë dhe punën e kanë vazhdu në rend parë mas shumë të organizatat të shëqërisë civile. Pra, duhet me theksu këto. Mirë po, a është bërë, a është bërë, me aftushëm, unë besoj ju. Gjithmonë mundet ma shumë. Mundet shumë ma shumë. Edhe këtë që pas ka deklaruar mësafirin nga Bosna dhe Hercegovina, është e sakt. Shumë, tani mo jemi 25 vite pas përfundimit luftës dhe shumë dëshmitar të mbijetuar që dëshmitar okular të ngjarjeve të luftës
janë moshë shtyrë, disa prej tyre edhe ka ndruar jetë tashme dhe ky proces nuk ndërprehet dhe besoj që shumë rrëfime kanë ndjekur me këta persona. Dhe më thonë nuk do i ndëgjojmë kurma. Dhe kjo është përkeqardhje sepse e kalumja duhet më trajtu në mënyrë detajuar, në mënyrë që të krijojmë një kujtesë kolektive sakt që bazohet në fakte mbi të kaluarën e pastaj ajo kjo është më shërby si ne garantim për mos përsëritje në të ardhmen. Pra, është shumë e rëndësishme dhe isha duke thonë që mundet më trajtu e kaluara në qindra mënyra të ndryshme. Këtë ne jemi duke bërë për mes ekspozitave. Para dy viteve kemi publiku një raport për memorializimin pe përmendi sepse është rëndësishme që ka dhe mira vende, hapsira publike në Kosovë, rrugë, ura, objekte publike, private, ku ka ndodhë ngjarjet dhëmshme gjatë luftës. Një për tyre që përmkujtojtë është stacioni autobusve, prapa stacionit autobusve në Suharik. Sakt. Bile aty është memorializua i vend, po nga këtu... Në është tjala për këto vendet që më mbajt si muze të rëndodhë aty. Nga këtu nuk është as 2 km stacioni i trenit në Kosovë. Ne i kemi morë në atë raport simbolikisht një 12 vende ku ka ndodhë shkelje masive drejtave të njeriut, apo dhe krime lufte dhe ku sot nuk ka as një shenjë. Të rinjët që kanë lindë pas lufte, po dhe gjithë qytetarët kalojnë aty çdo ditë pa e ditur se mua aty ka ndodhur ngjarje të mërshme. Është shumë e rëndësishme mu memorializu se cili vend ku ka ndodhur gjithë. Po ku me plaka për këtë. Me plaka, ka mënyrat ndryshme, tani mo mundet mu bo edhe në mënyrë virtuale, pra ka mënyrat ndryshme që të trajtohet e kalumja, dhe nuk mjafton vetëm që të meren deklaratat, në besin dikun në do një server, apo në hard copy, ato duhet qytetarët, sidomos generatat e reja, mi po që të ditë. Mirë falemderit shumë, Bekim, shpesojmë që të shojmë shumë shpejt me prezentu ekspozitën, pra që e